Ndeshardhshme e vllaznisë në Shkodër ajo ndaj Skënderbeut nuk do të luhet në stadiumin Loro Buriçi. Arsyeja është se ditën e djeshme në fushën e këtij impianti sportiv është bërë mbledhja bari të ri. Ajo është shoqëruar me hedhjen e një sasie të madhe rëre, që është e nevojshme në raste të tilla. Për këtë arsye tashmë duhet pritur dalja bari të ri, por gjithsesi për një periudhë dy javore është e sigurt që askush nuk mund të shkelë në fushë. Kjo do të thotë se ndeshja me Skënderbeun nuk do të luhet në stadium, por diku tjetër. Mbetet për të parë vetëm nëse do luhet në Rishit Rusi apo në ndonjë qytet tjetër. Interesant është fakti se njëta histori ka ndodhur edhe një vit më parë, dhe pikërisht përpara ndeshjes me Skënderbeun. Edhe atëherë fusha Loro Buriçit u mbyll, dhe të dy ekipet kanë ndakoqën ndeshjen të cilën do ta luanin në Shkodër, ta zhvillonin në Korçë dhe atë të fazës dytë në qytetin Verior. Kështu ndodhi, por në fakt që para asaj ndeshje Vllaznia mori të pjetën sepse dhe mirë kampionatin, por me pas rezultatet nuk ishin të mira. Se çfarë do të ndodhë këtë herë mbetet për të parë. Drejtuesit e Vllaznisë në fakt kanë një merak tjetër, atë se do të bëhet fusha gati për ndeshjen e parë të fazës dytë, atë me Lushnjën apo jo. Kjo sfidë do të luhet sipas kalendarit më njëherë pas ndeshjes me Korçarët dhe padyshim janë përballje që duhen fituar. Por nga ana tjetër të bën përshtypje fakti që fushës së stadiumit Loro Buriçi duhet të hidhet fare re çdo vit. Firma greke që ka shtruar dhe ka deklaruar se bari është i tillë që duhet mbledhur ju çdo vit, por kjo nuk duket as pak normale. Në pamjet e jashtme kemi të bëjmë me një impiant gigant, por për të cilin problemet nuk kanë munguar, asnjëherë që nga momenti ndërtimit të tij.